Flutorimet nga njëherë në qesin që e fri ko, ushtim ko sa dush. Sa dush ko. Kubanorët e kësaj ane po kanë shumë probleme gjatë aterimit të aeroplaneve, pasi që aeroporti gjendet vetëm 12 km larg këtij fshate. Jemi këtu në fshatin Dubroj të Madhe të Lipjanit, ku banorët e kësaj ane po kanë shumë probleme gjatë aterimit të aeroplaneve, pasi që aeroporti gjendet vetëm 12 km larg këtij fshate. Problemet të cilat ata po hasin janë si zhurmë të madhe dhe gjithashtu nga njëherë edhe u arrëzon tjegullat e kulmit. Tash me pol realitetin here, kemi pengesa kështu, ma shumë kemi pengesa se sa fluturimet. Fluturimet nga njëherë në qesin qërënitjet, e ku ke fjolla, na tash jenë adaptu, fëmija të jenë adaptu. Me orë të hujt, ata veç po friguhen ma shumë. E fri ko, ushtim ko sa dush ko. E natën për shemë kur atëron aeroplana, jam djerë gjumin ose... Valo edhe natën që është njëjtë, se këtu ka të bin, na kalën që të lodhën tonë që të komplet, fillojnë me ra. Edhe këtu të na, kur të vinë për më ngrit për pjetë, ka zhurëm begit modhe. A po thuhen shumë? Po do a vyte në do ju. Valoj pak ma nalt me mujt me shku se ka njëherë shumë poshtë. So ju përket aeroplanëve për nga pengujnë kanë zhurmë të modhe, po përveç zhurmës tjera probleme s'kem pas kur për zhurmë ko në ekstrem. A vinë shumë ofër për shemë të kulmit ose diçka? Jo, na jem pak si ma unash, aja pjesa tjetër atje kanë pak më problem se aty kalon përmi shtëpia tyne, e neve shumë ofër i kemë, por përmi shtëpia nuk në kalujnë. So ju pengon zhurmat që aeroplanat e... Më na pengu sa dush. Po, a kemë shka jo bujë, s'kem, se më na pengu për zhurma, s'po dërëvët vëllaj, po, shka kemë e bo. Shumë ofër, shumë, se kënina edhe qohen, edhe binë. Po, kur binë, nështë pak ma pak zhurmë. Kur të qohen për kësa janë në kënina, me të qetë. Po, s'kem shka bujnë. Ta shte dhe notën e dina që ka aterime. Shumë. Ta shte gjumina ja u prishin. Qyshja. Te në orët e vëna ka flutërime, mu i me thonë, te mas gjysës natës ka flutërime, po qyshja. Se natë është ma e qetë, ma s'ka tjera zhurme, kjo na pengon shumë, po s'kem shka bujnë.